Për arsye që na ndodh shumë rrallë në fakt, unë nga që më duhet të largohesha të premten, sot, kjo emision nuk është live, pra nuk kemi live, dakord? Dhe, pra është regjisuar të mërkurën si emision, një ditë pas shkuarjes së Velis në Spak. Tani, të gjithë thonë, nga e mërkura deri të premten, mund të ndodhë diçka. Edhe po ndodhë, nuk është se ne humbëm nga gjithë madhe, ore. Problemi është që të jemi korekt me teleshikusit, me ata që na ndjekin, dhe nuk janë pak, të drejtën, edhe sepse emisioni është dhe në YouTube pas ai rrjete sociale. E kështu e thonë njerëz ore, po çani si ka mundësi që sfoli. Tani ideja është kjo. Të gjithë thonë do arrestohet Meta. Tani ne po flasim zonë zotri, ne nuk kemi live. Sot është e premte për ju. Patjetër dhe për ne, po ne nuk kemi këtu. E bëj këtë sjarim për të thonë që unë tani do ftoj dhe Iliazajn dhe Gjinishin, e di që është një ushtrim i vështirë këtu të bëjmë. Ti imagjinoj për një çast sikur Meta është arrestuar. Pra nga mërkura që ne regjistruam misionin në drek. Dhe deri tani ka kaluar më shumë se 48 orë. Dakord? E mërkur, e njëte e prende, sot është tani është e prende në darkë. E zëmë për një moment që Metën e kanë arrestuar ose të patën e kanë firur në Spak. Nuk e dim për arrestim tani, po. Le të marrim rastin më ekstrem. Se të gjithë gojtë e lika këtë thonë, pra. Media u qa ka 10 ditë. Dhe bile thonë Iliazaj që, gjinish, që në fakt që të bëj kë... Mirë, do të thënë, Po pra, edhe ai vetë ka përgatitur. E ka thënë. Ka lënë të kuptohet. Tani, me që ne si jemi live, vëllai, kjo emision është regjisuar. Le të imagjinojmë për një moment që Meta është thirrur atje, është arrestuar apo është lënë i lirë, ka bërë në pyetje si njësoj si Velia etj. Etj. Po fillojnë nga ty gjinisht pastaj te Iliazi. Po të këtë do bëjmë dialog, nuk kam monologje të gjata sepse do i bjerë gongu, do na bjerë gongu. Pastaj do mbaroj koha. Gjinisht, çfarë rrezikon Ilir Meta valla tani që u thirr në Spak? Le të imagjinojmë për një moment që është thirrur në Spak. Ose që është në këtë moment është janë dy çështje. Është marr mas arresti. Janë dy çështje. Çështja e lobimit, dhe çështja e Dias, për cilën flitet Dias. Për cilën Çezit. Çez Dia. Po, Çez Dia. Për të dyja çështjet, domethënë e lobimit paraqit që ka shkuar në Amerikë ja kompania. Po. Unë vazhdoj të trajtoj në qasjen time se sa efikas e sa pavarur është Spaku. Tani ne kemi pasur lobimin e Zotit Basha, i cili u mbyll. Po më njëta histori. Mos i the ato të rrimsh të Meta? Po pra te Meta jemi. Për çfarë duhet dënohet? Për çfarë duhet dënohet Meta kur kemi precedentin përpara që nuk është dënuar? Për këtë fjalë. Zoti Basha pra. Për këtë çështje. Sepse ka një për çështjen e lobimit, sepse ka një ligj. Ka vajtë është gjykuar ajo, është mbyllur. Po nuk është dënuar pra. Po mirë, nuk është dënuar dhe është gjykuar, janë dy gjëra të ndryshme, ajo është gjykuar. Po çani po thotë është arrestuar. Madje është gjykuar dhe nga drejtësia amerikane. Unë po them pse duhet arrestohet kur është i jemi, ne marrim rastin. Që Zoti Basha është gjykuar dhe nga drejtësia amerikane në çështje me Gonigallin dhe s'kishte asnjë indicie. Po edhe kjo çështja e lobimit Zotit Meta nga Amerika dal prap. Jo, pra, unë po them që ajo Zoti Basha është gjykuar nga drejtësia amerikane. Jo, mos është gjykuar nga drejtësia amerikane, si është drejtësia. U hapën letra atje dhe nuk është asnjë letër. Është gjykuar fare, është gjykuar kompania atje, mos. Merren amerikanët kushti solli. Po pra. Merren me kompaninë vet, merren me shtetasit e vet. Nuk është nuk e kanë konsideruar të hapin si çështje juridike. Mirë, pra mirë, unë po them këtë. A janë dy çështje, dy kauza simetrike këto? A janë simetrike totalisht. Po futesh, kjo është teknikalitet procedural. Jo, po ja përgjigje çanit, pra po i them pse duhet dënohet? Se duhet arrestohet Meta, kur për të njëjtën çështje nuk është arrestuar Lulzim Basha, po them. Kjo është. Është e njëjta çështje pra, këtë po them. Po ku ndryshon? Ja, është shumë e gjashtë pra, lobim është. Ore, e kupton lobim. Ore, era është hetuar dhe është gjykuar. Tjetra nuk është gjykuar akoma, tani, si po i paralizon? Po tjetra është mbyllur pra, po them. Jemi në kështu tani. Po këtë po them pra. Kjo është mbyllur. Dhe ne po marrim mirëqen. E kemi të regjistruar emisionin, e zëm se e kanë arrestuar Metën. Dakor. Tani po flasim. Po edhe arrestimi nuk është gjykimi i çështjes. Po normal. Jo ftojmë fikshën miq. Edhe arrestimi nuk është gjykimi i çështjes. Apo jo, nuk është gjykuar çështja. Ajo është një masë e që sigur jem për shkak të procedurës dhe etj. Po pra, po unë po them për standardin e dy fish. Për të njëjtën gjë ky njeri nuk u arrestua, nuk u ndalua, nuk u bë asgjë. Apo gjykojnë vendimet e drejtësisë tani. Po normalisht po. U drevetoj mirë dhe po. Po për këtë jemi ne. Te vendimet e gjykatës. Jo, për dy kauza krejtësisht. Alo. S'ka funksion. Nuk i futem dot kësaj tani. Jo, nuk i futem fare dot tani. Nuk i futem fare, po unë po t'ia përgjigje. Mund të gjykoj vendimet e gjykatës. Për çfarë duhet? Po këtë po them pra.
O politikisht merru pa mos merr. Politikisht Spaku politikisht vazhdon teza ime që ndrojnë këmb, që Spaku mban qendrime dhe është i shantazhueshëm politikisht. Kaq. Ora edhe një herë po, ogjeni të lutem, ikim nga kjo se ky është debati dhe kjo do të zgjidhet e reja, ka thënë Ilia dhe ka tezë. Çfarë rrezikon nëse është Spaku pro Spakut dhe kundër Spakut? Kjo është. Tani zotri, iku kjo. Çfarë rrezikon ky njerëz nëse provohet? Nëse provohet, nëse provohet si akuz, atëherë ky rrezikon 3 deri 7 vite burg sepse nuk ka deklaruar procesin, proces verbalin e të ardhurën KQZ, lobimin KQZ. Kjo është shkelja. Kjo është? Po, ka fshehur financat e lobimit. Nuk ka plotsu, ka një proces verbal në KQZ. Nuk ka qenë politike... prezident Mirmeta atëre? Jo, jo, bëhet fjalë për një... Se janë disa kontrata, janë disa në kohë të ndryshme. Njëra nga këto është që është bërë në kohë në Zotit Meta, pasaj ka vazhduar dhe kontrata tjerë. Po, kjo është fundi Meta, Zotit? Në qofë se do jetë fundi Metës, është vendim politik. Ilias, ti si e shikon? Unë mendoj që... Nga që kemi pa, me këtë që ndodhi këtë javë, me Lirë Metër. U shpresoj që mos të ndodhi, ose mos të ke ndodhur, nuk ja uroj, do me thënë, aq më të e përzotit. Ilias, nuk të e jemi në fiksion. Po, e ndjej që ta them. Me thua, po do abisë dy janë. Tjetra është kjo që juridikisht nuk ka ndonjë lajm, në çfarë kuptimi. Tashmë nuk bën më çudi arrestimi i njerëzve me peshë në Shqipëri. Nuk ka ndonjë lajm penal apo juridik, asë ndonjë buj apo ndonjë habi. Është vërtet që ka arrestimet e politikanëve të çfarë do lloj niveli, nga Berisha e poshtë, nuk ka më tabu në Shqipëri. Pra arrestimet e politikanëve ose hetimi i njerëzve me pushtet është kthyer në një normalitet në Shqipëri. Tashmë është normalitet. Parakalimet që bëjnë pushtetarët e Spakut çdo ditë janë pamje që na shfaqen çdo ditë, madje të vetmet lajme politike që ndodhin në Shqipëri vijnë nga Spaku. Politika nuk prodhon më asgjë. Edhe se ti e përmend edhe më përpara, ka një betejë të re politike në Shqipëri çan, që janë pro Spaku dhe kundër Spaku. Nuk ka më ndarje të majtë të djathtë. Është tezë është kjo, është interesante shumë, nuk e di as dakord që marrin vetë. Ka një aleancë transversale si majtas dhe djathtat kundër Spakut, ka dhe një aleancë transversale si majtas si djathtas pro Spaku. Te kjo është nga retorika, nga qëndrime. Po kush është prospakut? Jam kurios ta di. Po jo, partitë e reja janë prospakut. A, po, Adriatik Lapa, ja tonë shërë. PD-ja që drejtojt nga Zoti Basha është prospakut. Ka sektor brënda rithemelimit që janë prospakut. Po Basha si ka mund si që është prospakut? Nuk e, ka qëndrim politik. Mira, po keq, kjo mbetë për të gjykuar. Kush është ta që delë kundër Amerikanëve këtu? Por politika, edhe njërë dhe njërë. Është reforma që mbështetet nga ato? Të lutem. Dhe nga BE-ja, kush është ajo? Ja, po Berisha ka dalë kundër. Meta ka dalë kundër, ka votuar, s'ka dalë kundër. Pro Spakut kundër, pa i e mori me libër shtëpi, e mori prokurorët, i marrë me libër shtëpi, e quajnë organizatë kriminale, hajdut, palaço, torollak, si nuk qenë kundër Spakut. Për shkak të ndikimit politik, sepse Ilir Meta është nga njerëzit që ka votuar Spakun. O Ermir, ti je mjeshtër që më fut në detaj, më pra ikë na themi dhe më fut në detaj. Je mjeshtër në detaj. Çaj të fund njerëz dhe vëlla, perceptimi. Pra, ideja është politika shqiptare, ka një dikotomi të re. Pro Spakut, kundër Spakut, kjo është betejë e re politike. Dhe kjo bëhet në mjet media. Dhe kur tash unë aleanca Berisha Rama, që unë e shoh në horizëm, e shoh kundër Spakut. Dhe kjo bëhet në dhe në media, më. Ka emisione që e sulmojnë Spakut. Dakor, jam dakord. Ka emisione që mbr. Kjo, ore, ke një vit, ka ndonjë diskutim politik përveç Spakut? Ka një vit më në Shqipëri. Asgjë më. Qa ka për te Spaku? Qa ka për te arestimeve për te? Asgjë, diskutohet këtu për arsimin, për shëndetsin. Po sepse me ndohet që Spaku pra ta fusin shinat e duarat politike, për nej. Si? Spaku të fusin shinat e duarat politike. Si të fusin shinat e duarat? Ta pastroj politike. Pra ndaj diskutohet për Spaku. Se gjithë të kam bindje që politika jo në shumë ndotur. Zoti Meta është nga ata politika anë që është reshtuar kundra Spaku. Ora tani e ju thirë. Iku. Jemi në fiction zonë azotëri, se nuk kemi lajm. Nuk ka ndonjë lajm. Ne mendojmë që do të thiesh nga. Pyetja ishte çfarë rrezikon? Politikisht. Pyetja ishte çfarë rrezikon? Apo jo. Po rrezikon penalisht apo politikisht pra? Penalisht mo. Penalisht. Po iku penalisht, nuk bëhet fjalë politikisht pastaj. Ne duhet jemi penalist. Ne duhet jemi penalist të dy gjë që si jemi. Penalist, jo, politikisht pastaj. Gjë dy që si jemi se unë nuk e di. Politikisht ai nuk futet dot parlament, pra nuk kandidon dot zgjedhje. Nëse ai nuk kandidon dot dhe fillon pastaj rinovimi. A i sabër në dojë partinë e vetën, i hoqë i Monikën me të vetët dhe... Rinovimi politikës, Çani. Pra ti tua, partijë e vetë humbet komplet, po di? Atere, Çani, ka dy hipoteza që unë gre. Nëse Zoti Meta arestohet, po themi. Por e zëmë se është arestuar, dhe nisi si një lajtë. Po pra, e zëmë se është arestuar. Politikisht, qëfar efekti ka? Se penalisht nuk e di, nuk jam penalist, nuk me intereson. Jo, nuk i futem jasë. Ashtu, me arestimin e Zotit Meta, po themi. Të kohët kandidim. Ka dy gjëra që mund të ndodhi. Është ajo marveshja që thash në filim, pra një hipoteza e parë që unë i besoj më shumë
që marveshja Rama Berisha, vetëm ata të dy të vazhdojnë politikisht dhe të eliminojnë të rinjt dhe të vegjlit, pra të rinjt dhe të vegjlit, dhe kësa i besoj shumë, si histori dhe si fabul politiko, si tentativ, nuk e dia do t'ja dalin apo jo, që e shof në horizont, ose fillon një rinovimi i klasës politike në Shqipëri, dhe në basë arestimit të Zotit Meta, unë parashikoj hetime ose arestime të rëndësishme në kampin e opozitës dhe majorancës. Pse? Sepse ka një logik që nuk shkon pastaj, ku dy drejtus të opozitës, si Zotit Meta dhe Zotit Berisha, janë në arest, dhe në majorancë pastaj të vazhdoj si kur asgjë s'ka ndodhur, të vazhdoj në mire bukë. Pra, në atë moment, thua ti, ka në balancë. Me arestimin e Zotit Meta kërkojt balancë, juridike dhe penale. Pas Metës kërkojt balancë, po. Juridike dhe penale. Juridike dhe penale. Dhe, shiko, edhe jetimet penale. Politike dhe penale, të thuash. Si? Dhe fe juridike dhe penale, është e i të gjë. Po, pra. Politike dhe penale, të thuash. Jo, jo, po, pra, po. Sepse edhe jetimet penale, mor, edhe pse janë juridike, kanë dhe ato politikën e vetë, mo, dhe strategjinë e vetë. Po, pa tjetës, diskutohet. Edhe prokuroria ka një loj politike në aktivitetin e saj. E të mesh me shkurime, gjinish? Vazhdojmë të forcoj me gjitha gjyra që thot tezën time. Që? Po, pse? Balans. U dhe më komplet të kundur. Spaku është balans, po kryon balansa politike, kaq. Godet për të ruajtur balansat politike. Tash, edhe njerë. Edhe hetimet penale, brënda saj ka një loj politike të tyre. Pse, sepse kanë për... Unë e morë argument për tezën time. Nuk po të deformoj fare. Sepse ka një kontekst social, ka një kontekst politik, ka një kontekst geopolitik, ka shumë gjëra, më nuk funksionon drejtësia që si rrynë dhe merit dhe gjithë para. Ti me pak fjalë po thua, dhe më thënë, që kriminelet nuk mund të vijen para drejtësis pa marrë në konsiderat kontekstin politik. Kriminelet, po nështë krimon, po flasë për njërzit në të pushtet Shkelësi një ishë president, një ishë kryeministër, nuk mund të trajtojë pra njërës të niveleve të tila, penalisht, duan një politikë penale, këtë po them, se nuk mund të trajtojnë si kur po fut dhe po areston njëri të zakonsh, njëri që kanë djekës, njëri që kanë qenë... Të bërë i falkone. Pra situash, ka një loj për kujdesje dhe në hetimet penale që bëjnë prokuroria ndaj njërzve të tilë, më pa tjetër që kanë... P që mos dalësh bluf kur godasësh një njëri politik. Po përgujdesja nuk është për të krijuar balanca. Do me thëmë, një njëri, një shkeles ligji, për para spaku ose institucionet drejtësis, nuk mund të stërë. Pas të e do flasë, po. Dhe më dhejt ashtë ti po flisë, po dushë unë atë. Unë po të themë këtë, që institucionet e drejtësis nuk mund nisen nga premisa politike për të hetuar ndaj një personajë i cili e shkeles ligji, sepse ligji është i barabartë për gjithë më vla. Shkelësi ligjit shkonë progori ose në spak, jo se ka emrin Ariana po Ilir Meta apo Sali Berisha, po se ka shkelë ligjit. Po se më thuaj gjëra që këto i dje dhe një student i vidit parë, se më po i them fare. Ja, po ja, mosu... Po ti po më thuaj gjëra mua që të gjithë janë barabartë para ligjit. Po pra, ja, ta mbëroj pra, sepse gjithë kohën po thua që spaku ka politikat e veda kur merët me këto. Spaku ka politikat e veda kur merët me personajet tila. Mirë, duat të asjaroj, Çani, të lutë. Fakti që hetimet penale kanë politikat e tyre, mund të ketë një loj politike dhe i strategjie të tyre, nuk do të thotë që hetimet bëjnë për arsye politike. Këtë s'më kuptove mua ti. Pra unë nuk po thesh, të lutem tani, të lutem. Pra fakti që ndiqet një politik penale caktuar, sidomos me njerëzit e pushtetshëm dhe njerëz të rëndësishëm në Shqipëri, nuk do të thotë që ata po hetohen dhe po arestohen për arsye politike. Dhe ka një diferent, ka një strategji penale, morë. E cila fut brënda kontekstin shoqëror, kontekstin ekonomik, kontekstin geopolitik. Pra, unë jam i qartë, por nuk e di pse gjeni këtë lloj. Por kjo nuk do të lutem tani, të lutem, se janë gjëra të rëndësishme dhe jemi para publik. Por kjo nuk do të thotë që ata po hetohen dhe po arrestohen për arsye politike. Pra ndaje politikën penale nga arsyet politike pse ndiqen penalisht. Nuk e di as të qartë. Unë thash pushteti bën presion që spaku të kryoj imajin e balancës, që goditën dhe këte dhe ande. Cili pushtet? Pushteti pra që është në Shqipëri, pushteti, partia në pushtet. Sistemi, se nuk bëm ti bëm presion. Spaku të më. Si i bëm? Po pëse ti mendon që spaku do të rrishet nga retorika që bëj Lir Meta, që pushteti ka Lir Meta? Letë flasi, letë shajtë që dojë. O, zotri, po të thash dhe njerë, ka disa prokurora tje, me Altin Dumanin krye. Asë duan t'ja din fare, asë për amën, asë nuk e ka më ty fare. Pyetja ime është kjo, me rënjën e Metës, nuk kemi live, për përsërisë, nga që s'ka zhjën e ekran dhe njëzë nuk kuptojnë, nuk kemi live, këmision është regjistruar,
Dhe ne kemi imagjinuar për një çast që nga emër kura që regjistruar misionoj deri tani, ka ndodhur diçka, ka ndodhur një arrestim dhe kemi shkuar në ekstrem fare. Kemi imagjinuar që Meta është në mas arrestim domethënë dhe i po flasim. Vrasim Iliazën dhe ne. Pra, jemi në fiction. Azë se ka ndodhur, qoftë ka ndodhur aq mirë për ne, në kuptimin. Në fjalës se ne nuk e urojmë askujt, me rënien e Metës, pyetja. Tani, me rënien e Metës, valla. Ç'ndodh me Lulbashën? Pyetja është kjo. Po fillojnë nga ty sot. Vetëm sa më shkurt. E para një herë me rënien e Metës. Le të dëgjoj sa duhet bjerë gongu plak. Opozita kalon. Opozita merr një goditje nokaut. Për mendimin tim, Basha nuk ka shans të kthehet një pol të rëndësishëm, të madh opozitar, sepse e ka patur të gjithë hapësirën kohore në dispozicion dhe nuk e ka arritur. Ndërkohë që me goditjen e Berishës dhe Metës, në pamundësi për një ngritje reale të opozitës nëpërmjet Lulzim Bashës, Edi Rama qëndron pushtet deri kur ta marrë Zoti, se ke qejf këtë gjëra. Po i kam. Kto konotacione religjioze. Atëre Çani, sipas Viktor Hugos, ka një shprehje të bukur shumë që thot nuk ka gjë më të fuqishme se sa e vërteta koha e së cilës ka ardhur. Dhe në Shqipëri, unë mendoj, ndryshe nga Emiri, që ka ardhur koha e hetimit të njerëzve me pushtet. Dhe unë mendoj, herët apo vonë, njerëzit dhe politikanët dhe partitë politike që do të rreshtohen në mbështetje të spakut dhe të drejtësisë, në fund do të dalin fitimtar. Politika 34 vjeçare do bëjë të gjitha përpjekjet që ta ndalojë këtë hovë të spakut, patjetër, por në mendimin tim nuk do t'ja dalë. Herët apo vonë, rinovimi i klasës politike shqiptare do të fillojë dhe ata që do të jenë në mbështetje të drejtësisë së re. Ata nuk do të preken nga drejtësia. Te po, po kanë bërë ata do vend. Sot ti ke njerëz shumë që kanë bërë shumë më katër dhe dalin pro. Çani me që përmendë edhe Bashën. Basha do shkoj ndoshta thirret edhe për hetimet e 21 janarit, no, me që kanë filluar që mori spaku tani, se ka qenë ministri i rendit. Kjo nuk do të thotë gjithë shkosh në spaku po thirret. Çështja është kush e mbështet në kuptimin si politik, pra, se ka dy opinioni publik shqiptar nda në dy pjesë në këto momente. Ata që mendojnë, ore, ç'a bën ky spaku se po egzageron, nuk jemi në Republikën e prokurorëve apo jo, pra si mund të ndikoj drejtësia në politik, në këtë kuptim, dhe ata që mendojnë Polvis. Si puna ime, për shemb, prit pra ta mbaroj, si puna ime që thon s'ka asgjë si thua të çuditshme këtu, për 34 vjet ka folur politika dhe drejtësia ka heshtur, tani do të flasi drejtësia dhe politika do heshti sepse ekstremet sjellin ekstreme. Ne kemi pasur 34 vjet një mbi pushtet të politikës në mënyrë ekstreme, tani ndoshta kemi një mbi pushtet në thonjza të drejtësisë që ndikon dhe në politik për shkak të këtij ekstremi. Ndërkohë që asnjë ekstrem nuk ia vlen që të nuk ia vlen të mbështetet. Patjetër. Por ama fakti është që pse ndodhin kjo se është dhe akumuluar. Në kuptimin 34 vjet tu politika njerëz me pushtet nuk janë hetuar. Dhe është ka po flasim për korrupsionin dhe për politikën e 34 viteve. Çfarë ndodhi në Itali me Tangentopoli? Kishim një lloj partitokracie ku për 4 dekada me radhë partitokracia ishte instaluar në Itali, nuk hetoi, partitë ishin të mbipushtetshme, erdhi një moment që politika ose reformohet vetë në mënyrë automatike dhe nëpërmjet popullit, ose do gjendet një mënyrë të reformohet, sepse në politikën shqiptare askush nuk largohet. Enver Hoxha ndëjti kryetari PPSH-s 40 vjet. Ndërkohë ne kemi kryetar të një partie 35, edhe 5 duan dhe ja kalojnë, bëjnë njësoj si Enver Hoxha. Këtë kuptim, rinovimi i klasës politike është domosdoshmëri në Shqipëri. Ndodh vetë, pra duke reformuar politikën apo me një mekanizëm tjetër, kjo pastaj është përdisur. Mirë do ishte që të ndodhte vetë. Atëherë mund të themi të reformohej dhe të këtu mbaron Iliazi sepse do bjerë gol. Marko 30 sekonda. Po, jo. Reformën çik më shumë. Reformën drejtësi, spakun BKH-n e kanë votuar të gjithë partitë, opozitë dhe pozitë. Jam dakord në pikën e në atë që thot Iliazi që këtu 30 vjet politik gjithë janë njollosur, gjithë kanë zhytur duart në korrupsion. Dhe pikërisht ky është momenti që të gjithë shfaqen para faktorit ndërkombëtar, idenë dhe imazhin që ne jemi pro drejtësisë, pro drejtësisë pavarur, ndërkohë që tani sapo u krijua drejtësia pavarur, gjithë kërkojnë ta kapin drejtësinë, që të shpëtojnë veten e tyre, se e din mirë, dhe unë vazhdoj të qëndroj ides. Kjo është një luftë që secili e bën për interesa, për të shpëtuar veten e tij, për mos shkuar, për mos u dënuar spak, dhe në më i fuqishëm në këtë gardë politike shqiptare vazhdon mbetet qeveria. Pik. Kaq. Unë një fjali vetëm çfarë. Prandaj jam skeptik, në 2016-ën kur u aprovua reforma në drejtësinë, 2016 është provuar po, në parlament me 40 vota.
Atëre, un kam bërë një editorial të Gazeta Mapo dhe e kam titulluar 140 vota kundër reformës në drejtësi. Të kam lexuar dhe ka qenë shumë i bukur. Po. Dhe ishte parashikova atë që thash unë tani. Edhe pse të 140 e votuan, të 140 ishin kundër reformës në drejtësi. Dhe bën çmos që ta pengonin dhe ta kapnin gjatë këtyre viteve, disa sektorë i kanë kapur. Por fatkeqësisht për ta, për politikën, disa njerëz ju kanë shpëtuar nga kontrolli dhe me ata po gjejnë bilanc sot. Ka që ishte historia e reformës në drejtësi dhe sigurisht disa sektori kanë kapur. Pa patur disa dhëna reale, unë vazhdoj të jem skeptik. Pa pasur disa fakte reale që me vërtetë është kështu. Disa njerëz aty i kanë shpëtuar nga kontrolli dhe ore shikom, mjafton një njerëz që fal, disa nga kontrolli kujt? I qeverisë apo i politikës? I pra. Atëherë tek mua. Unë po them këtë, qeveria është ajo që ka aksesin më të madh spak. Kush e thotë unë se moj fare këtë? Ka disa prokurorë aty brenda spa. Janë të varur. Që nuk përdesë, përdesa qeveria ka aksesin më të madh, atë shumë vendimarrje të spakut, ne kemi gjithë drejtën e zotit që ti klasifikojmë si goditje politike. Ermir. Jo se unë mbyll baron, baron, baron. Baron koha. Nuk flas më për këtë pjesë, mos më nuk flas më për këtë pjesë. Të gjithë qeshëm kur u përplas dhe u tallën, kur Juri Kim u përplas me Edi Ramën, kur u zgjodh Altin Dumani kryetari spak. Dhe thamë show, fakti tregoj që Juri Kim duhet ta falenderojmë që na ka lënë një drejtues të spakut, që është Altin Dumani dhe jo një vartës i qeverisë. Patjetër, pra, po unë thash edhe herën tjetër që nuk është një emër spaku, pa, pra, është një institucion. Sigurisht që është. Dhe ajo pjesa, por të pak pjesa që disa nga ato janë të kapur, Juri Kim mund të jetë shumë e kritikueshme dhe e paragjykueshme për misionin e saj në Shqipëri, po për këtë duhet ta falenderojmë. Falenderoj jashtë masë, ndërkohë unë nga ana ime, Ermir Gjinishin, zonja zotrin pedagog në Institutin e Studimeve Evropiane dhe Ervis Iliazaj, të dy miqtë mi të vjetër, që vinë në këtë studio, Ervis Iliazaj është pedagog dhe drejtues Institutit Liberal Pashko. Me kismet të komi javës tjetër, duhet kujtoj edhe njëherë që ky emision nuk është live, shumë rallë në ndodhë të zonë lirë, mos jemi live, për arsye teknike që s'kanë të mund t'ja u shpëgoj tani, se nuk ju intereson, ky emision është registruar të mërkurën, dhe ne sot, unë sot për e shofë bashkë me ju për qefin tim. I falenderojmë për përsilë me dretokitje Ervisin dhe Ermirin, dhe me njerë, pas kësaj pauze, do vi në studio një personazh, Miki Joni gjithashtu, në 60 minuta me mua. Po cili është ky personazh? Do thoni ju.